të cilën e trajtoi si një viktim të mënyrës se si administrata apo sistemi ynë shëndetësor e kishte trajtuar atë. Pra, ka patur edhe nga ana e Ramës një lloj përpjekje për ta dëgjuar mesazhin e protestës. Si e shikon trajektoren e gjës? A do kemi, ndërkohë është paremruar që do ketë nga deputet ndryshëm PS-s që do ketë edhe një negociat midis Ramës edhe një pjesë që udhëheqin në protestën. Pra, si e shikon në këtë fazë të re protestën? A do t'ja dalë Rama që nëpërmjet vendimeve që mund të marrë, fjala vjen anullimin e ligjeve që lidhen me investime në zonat e mbrojtura apo anullimin e ligjit për investitorin strategjik. A mendon se do t'ja dalë që ta shuaj këtë protest? Ja. Do me thënë, kjo protest, për mendimin tim ka përzgjatur, për mënyrën se si ka vazhduar deri tani. Pra njerëzit tashmë e kanë, po themi, ata që shkojnë aty në protest, e kanë ndarë në mendjen që janë duke luftuar për diçka. Po, janë duke luftuar, po nga ana tjetër duhet të marrë në konsiderat edhe fakti që Rama është kryeministër. Kush është alternativa për këta? Kush është alternativa për këta në orën 7 mbasdite? Shkojnë tulën te lokali kafes. Bëjnë kafe mbasdite. Alternativa. Për shumicën e këtyre. Atëherë thotë, unë jam duke luftuar për diçka. Është përdorim më praktik i kohës që të protestoj për diçka e cila më intereson, se sa të ulem kafe bëj llogje. Aq më tepër që aty janë që të gjithë njohur me njëri tjetrin tashmë. Po, dakord. Pra, njerëzit kanë për të vazhduar me ato tyre. Dhe Rama nuk e kupton këtë. Siç nuk e kupton dhe faktin që... Po si ta kuptoj? Ata i kërkojnë dorëheqjen. Po e kanë të drejtë dorëheqjen dhe statusi i tij është vërtetimi i dorëheqjes. Të gjithë në Shqipëri e din si është shëndetësia. I vetmi që nuk e dinte shëndetësinë, pas ka qenë Rama në vitin e 14, se u fut viti 14 tashmë, që është në pushtet, ai e kupton që pas ka probleme me shëndetësinë. Dhe i pas ka trajtuar keq njerëzit shëndetësia. Detyra e një lideri është ta marrë kombin dhe ta projektojë tek e ardhmja. Ky është lideri. E merr kombin dhe e çon tek e ardhmja. Ky është lideri. Por këtu në Shqipëri ne kemi kombin që ka vajtur tek e ardhmja dhe i thot shëndetësia është keq dhe ky që pretendon veten lider është mbrapa, jo, më shëndetësia është mirë, është mbrapa, është në fund turmës ai. Dhe kur vazhdon turma ecën përpara, akoma edhe përpara, ky arrin te kjo pika mbrapa dhe po që nga keq. Ti nuk je lider. Ti je thjesht ndjekës i ngjarjeve. Në rasti konkret atë po bën. Ti je ndjekës i ngjarjeve. Domethënë, ti nuk je lider, ti nuk je kryeminist. Kur ti nuk percepton në vitin e 14 pushtetit tënd që shëndetësia ka probleme, siç ka probleme, po ka mandatin. Po mirë, nuk është puna se ka mandat. 860.000 vota. Po edhe fatosnalo. Ka marrë mandatin qeverisë dhe unë nuk i trajtoj ato 860.000 vota. Po mandatin ti e ke, po ka institucione tjera, për shembull në Kushtetuën e Shqipërisë është një që thuhet zgjedhje parakoshme. Nëse ti thua me këtë logjik, hajde ta heqim në kushtetuta. Zgjedhje parakoshme dihet kur janë të parashikuara. Kur qeveria nuk ka kur qeveria bie në parlament. Po. Me numra. Bie numra të qeverisë në parlament. Po si bie numri? Votuan 800.000 veta prap? Jo, nuk votuan 800.000 veta në parlament. Votuan deputetë. Po numrat vazhdojnë tjerë. Po. Ai thoshte, pra me këtë logjik që un kam 800.000 vota, i ka marr vjet 800.000 vota. Çfarë kuptimi ka në parlament pastaj të ndryshojnë numrat? Okej. Ti po thua si argument. Çfarë argument? Çfarë kuptimi ka? Hajde heqim nenin e zgjedhjeve parakoshme. Mos bëjmë asnjëherë zgjedhje të parakoshme. Shqipëria vetëm një herë ka bërë zgjedhje të parakoshme. Te Albanian Files ishte kjo që mos kishim zgjedhje hiç. Po. Shqipëria vetëm një herë ka bërë zgjedhje të parakoshme. Në gjithë historinë e saj. Dhe kanë qenë zgjedhje në 97.
A do shkojmë në atë situatë? Pra do ta çojmë njëherë vendin të shkatërrohet dhe pastaj bëjmë zgjedhje parakoshme, apo mund të bëjmë zgjedhje parakoshme? Me mënyrë sepse me si këtë po- justifikimin e zgjedhjeve parakoshme pra. Ne kemi pasur edhe zgjedhje parakoshme në kohën e po themi Fatosnalos, kuptimin që patjetër ishte ndryshimi i sistemit dhe ishte tjetër situatë. Pra në 91-shin pati e punës se fitoi. Po. Mori 2/3 e votave, nuk doli Fatosnalo thoshte, po pritore se unë kam marrë 2/3 e votave. Në maj të 91-shit që ishe kryeministër, në maj të 91-shit, ishe kryeministër me 2/3 e votave që kishe marrë në 31 mars, pra një muaj e gjysmë përpara. Dhe megjithatë Fatosnalo nuk tha unë kam 2/3 e votave. Jo, hapi rrugën një qeverie stabilitetit, me Gramos Pashkon e me tjerë, me Ylli Bufin, me këto, dhe pastaj u kalua vitin tjetër në zgjedhjet parakoshme. Por s'doli njeri në historinë e Fatosnalos thoshte unë kam marrë. Po kishte kushte detyronte Fatosnalo në atë kohë. Ishte faktori ndërkombëtar. Po mirë, Se presioni faktori ndërkombëtar. Si e shikon faktorin ndërkombëtar? Nuk është vetëm faktori ndërkombëtar. Është edhe ajo që është përgjegjësia. Nano e ka vërtetuar gjatë gjithë jetës vet politike që ka ditur t'i japi dorëheqje. Edhe kur ka qenë në pozitë. Jo, kjo është e vërtet. Dhe ka qenë i vetmi. Ka dhënë dorëheqjen, është larguar si na kryeministër, jo vetëm atëherë, po edhe herë tjetër, është larguar nga kryetari i partisë. Dhe në fund fare, edhe kur largua në PS-ja në 2005, u largua realisht, nuk u largua në hije, siç ndodhi në PD. Pra, përpara se të shkojmë dhe të themi janë ndërkombëtarë që kanë bërë këtë punë, të kthehemi një herë dhe themi, ore, mos është problemi liderëve tanë, kë pjesa që nuk japin dorëheqje. Dhe fakti i Ramës tregon që nuk është si dorëheqja nuk është opsion. E tha, domethënë, pavarësisht se deri dje përmendte votat. Kjo është një arsye më tepër për ta hequr nga pushteti. Një kryeministër para 2 javësh dha dorëheqjen Keir Starmer. Apo jo, kryeministri britanik. Po, kjo është vërtet. A dha dorëheqjen. Nuk doli Keir Starmer thoshte unë kam marrë 2/3 e votave. Dha dorëheqjen, se e kuptoi situatën që ishte keq në Britani. Para një viti dha dorëheqjen qeveria në Bullgari kur pati protesta në 9 dhjetor të vitit kaluar. Dhe u bën zgjedhje parakoshme në Bullgari. U bën zgjedhje parakoshme dhe atje pati protesta studentëve dhe dha dorëheqjen. Ka protesta edhe Vučić tha do jap dorëheqjen. I mbaron mandati më parë tha do jap javës që vjen do jap dorëheqjen para mandatit. Edhe Vučić tha këtë gjë. Tani gjithë këta liderat thonë japin dorëheqjen. Dhe ti thua dorëheqja s'bëhet fjalë për mua. Kjo është një arsye më tepër për të larguar nga pushteti. Se kjo tregon një mentalitet të frikshëm, që ti je i gatshëm të bësh çdo gjë për të qëndruar në pushtet. Nëse vazhdon me këtë trajektore, me këtë vendosmëri. Pra, fjalët e Ramës janë provë më e qartë që Rama duhet të largohet. Një person që thotë unë s'kam ndërmend kurrë të jap dorëheqjen, nuk është për kryeministër. Nuk është. Po si largohet, Endri? Tani, pikpyetja është si largohet. Mjafton masiviteti i qytetarëve në protestë, se duhet thënë që vazhdon ta ruaj pavarësisht vazhdon ta ruaj atë trendin sepse e delegitimon. E delegitimon. Po, e delegitimon. Në sytë të huajve dhe në sytë e atyre që janë brenda partisë. Pra, kur e mendon që nëna e atij shokut të Ramës, domethënë protesta ka hyrë në për familjet e çdo shqiptari, ëh? Nëna del djali i shqetësuar. Nëse ti, po themi, vazhdon me protesta me këtë ritëm. Në sytë të huajve, Rama del për atë që është. Dhe në sytë e atyre që janë brenda PS-s, Rama del personazh tashmë negativ që vetëm prish punë. Ti ke pasur efektin e parë protestës, largimin e një deputeti, apo jo? Po. Ti ke pasur dhe qëndrime
të deputetëve të ndryshëm të PS-s. Paka shumë ka qenë, por të vakta, nuk presin, por janë të vakta sepse ne kemi vënë një sistem elektoral në cilin kryetari i partisë vendos për karrierën politike. Dhe kjo është një arsyet që ai ligj duhet ndryshuar, domethënë, nuk duhet të kesh më në listë për mendimin tim 2008 apo thua? Po, 2008 ai ka dhënë fund demokracisë. Ai ka dhënë fund demokracisë. Dhe kjo gjë që po ndodh, pra ja minon pozitat e tij brenda PS-s. Pra njerëzit e shikojnë edhe brenda PS-s që Rama nuk që nga ky më i plot fuqishmi, nuk është ai që mund të mbledhë turmën më, ai që mund të mbledhë votat më. Dakor. Edhe kjo nuk është më garanci për pushtetin. Nuk është më garanci për pushtetin. E qartë. Edhe kjo ka për ta bërë atë që pra këto protesta, pavarësisht se ne duket sikur pse si qysh tek e delegitimojnë atë dhe në arenën ndërkombëtare dhe në arenën e brendshme kombëtare. Në të dyja e delegitimojnë. Dhe sa më shumë të shtyhen në kohë, aq më shumë e delegitimojnë. Endri, një pyetje. Një nga argumentet që përdor Rama dhe shumë le të themi mbështetës të tij është që edhe në intervistën e djeshme para shumë unë ka marrë mandatin për ta përdor integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pra është gjatë gjithë kohës që i mshon faktit që ka marrë mandatin për ta futur në Shqipërinë BE dhe nënkupton që këto protesta po rrezikojnë pikërisht integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Aq sa ka folur për grupe armiqësore, Djep Gonxhe foli për Rusinë, për Iranin, për grupe armiqësore që po tentojnë ta ndërpresin këtë rrugëtim të Shqipërisë në integrimin evropian. Si e shikon këtë narrativ? Kur Rama, me teorinë e Blendi Gonxhes, kur Rama në 2012 bllokonte futin e Shqipërisë, hapjen e negociatave për atë kryetarin e Këshillit të Qarkut Fier, paska qenë agent iranian. Ja ku jemi tek Partitë Demokrate. Jo, Rama në 2012 paska qenë agent iranian me logjikën e Blendi Gonxhes. Se në 2012 ishte një momenti që Shqipëria mund të hapte negociatat. Dhe u bllokua, sepse PS-ja nuk votonte në parlament në 2012. Ka qenë çështja e kryetarit të Këshillit të Qarkut Fier. Po. Me logjikën e këtyre po thua që po të vazhdojsh me logjikën e Blendi Gonxhes, paska qenë kryeagenti iranian, paska qenë Rama, e cili ka mbajtur bllokuar Shqipërinë nga 2012 deri në 2024. Se të kishim filluar në 2012. Dakor. Pra, kjo është një logjikë se vjen bastarde në kuptimin që vjen edhe tashash, domethënë, po është tamam edhe fyese për inteligjencën e njerëzve. E para punës, procesi nuk bllokohet, çdo qeveri që vjen, ka angazhimet e qeverisë përparshme. Kjo gjë që jam vetëm unë që e bëj dhe vi unë pushtet dhe me mua fillon historia, ka marrë mandatin për integrimin e Shqipërisë sot, sepse faktikisht para zgjedhjeve integrimi ka qenë kryesori i betejës. Kush ka qenë parulla e studentëve në 90-91? E duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Po, kjo është e vërtetë. Më thuaj një qeveri në Shqipëri, një të vetme, që nuk ka dashur të futet në Evropë, përveç Partisë Paraardhëse të PS-s. Që është Partia e Punës. Po, kjo është e vërtetë. Gjithë çfarë kanë ardhur qeveri në Shqipëri thonë do futemi. Nuk ka një parti në Shqipëri që thotë ne nuk duam të futemi në BE. Asnjë. Nga gjithë spektri i partive politike që veprojnë në Shqipëri. Asnjë nuk ka të tillë. Të gjithë thonë që duam të futemi. Dhe kur ti e nis një proces, vjen qeveria tjetër, do e vazhdoj procesin aty ku e ka lënë ti. Qeveria, pra, shteti nuk fillon me ty dhe nuk mbaron me ty. Ike ti nga pushteti, vjen tjetër e vazhdon punën e vet. Nuk je ti krijuesi i historisë. Nuk je ti ai i cili e nis nga 0 dhe e çonte 100-ta. Jo, ti e ke nisur te 7-ta që e ka lënë tjetri, e çonte te 10-ta, do vi tjetri e merr na 10-ta e çonte 12-ta, pastaj vjen tjetri na 12-ta e çonte 15-ta. Është një proces. Mentaliteti
Pra, se kështu është, këta po ti dëgjosh, çfarë do lloj dhe fjalët e Ramës, siç e thash i parë, po dhe fjalët e Gonxhës, tregojnë që këta janë persona që duhen larguar nga pushteti, se këta mendojnë që me këta fillon historia. Janë megalomanjak. I duket vetja se kur janë perëndit në këtë tokë, dhe janë këta të vetmi që mund të bëjnë këtë punë. Çfarë do bëjnë? Një parafirmë legjislacioni. Dhe për më tepër, për të vazhduar, kush ishte një nga amendimet e rezolutës BE-s? Ndryshimi i ligjit, apo jo, u bë një amendim në rezolutë e Parlamentit Evropian? Ndryshimet në ligjin për mbrojtjen. Zonat e mbrojtura dhe investitorin strategjik. Pra, kush e ka bërë këtë? E ka bërë PS-ja, e ka bërë Blendi Gonxha, e ka bërë Edi Rama. Pra, ata që pas kanë prishur punë me BE-n, pas kanë qenë pikërisht parlamentarët e PS-s, që kanë bërë këto ndryshime në ligj, që PE-ja thot, këto ndryshime jo. Pra, kush e ka bërë në këtë rast? Bllokimin apo prishjen e ecjes në rritim. Me fakte konkrete e kanë bërë këta të PS-s, apo jo? Janë faktet mbi tavolinë. Nuk e ka bërë PD, PD s'ka miratuar asnjë ligj. Nuk e kanë bërë partitë e tjera të opozitës. I vetmi që ka ecur në kundërshtim me frymën e BE-s ka qenë Edi Rama dhe PS-ja. Është edhe Këshilli i Europës që ka kërkuar të njëjtën gjë, kapitullin e 17 lidhet me këtë. Po, është dhe çështja e Balluku. Që ka thënë që kërcënon procesin për BE. Çështja e imunitetit të zonjës Balluku. Apo ja? Po. E keni parë deklaratën? McAllister ka thënë që është një pikë shumë kritike. Shumë kritike. Në lidhje me... Po kush ka qenë kundër kësaj pike kritike? Ka qenë PS-ja. Pra, në këtë rrugë që është nisur nga kjo pika te kjo pika, e vetmja forcë politike që ka krijuar probleme ka qenë PS-ja. Dhe kjo është një arsye më tepër që nëse duan të futen BE, duhet të heqin PS-n. Këta me fjalët e tyre dhe me veprimet e tyre. Ramën apo rilindjen? Jo, PS-n në pushteti, në këtë pikë nuk ekziston më PS-ja. PS-ja nuk ekziston më. Fare, më thoni një qeveri në botë, një parti socialiste në botë, që mburret dhe thot, e quhet si histori suksesi që milionerët do bëjnë vilat e tyre. Po. Nuk ka asnjë parti socialiste në botë që ta thotë këtë punë. Po Shtetet e Bashkuara, si i shikon këtë histori, Endri? Që ta mbyllim këtë raportin me perëndimin. Për mua Shtetet e Bashkuara në këtë rast ka përshtypjen që e ka kuptuar që Rama, pra është ajo delegjitimimi i Ramës në arenën ndërkombëtare. I ka dhënë efektet e veta edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ku e lexojmë këtë? E para një herë tek mesazhi që dhanë për pjesën e non grata të Berishës. Pjesa non grata e Berishës u hoq. Ishte mesazh për Ramën. Pjesa non grata e Berishës. Okej. Siç ishte mesazh politik për kraje për Ramën që u vendos non grata, ashtu dhe heqja është mesazh kundër Ramës. E qartë. Nuk është se po mbështesin Berishën drejt për të ardhur në pushtet, po dha një mesazh që ajo gjë që është bërë nuk ka. Ka filluar të përdoret kjo, Endri, një kandidat për senator në Georgia ka përmendur pikërisht këtë situatë, ose më duket ka përmendur pikërisht rastin e Shqipërisë, Zvërnecit në raport me Kushnerin dhe Ivanka Trump. Sepse në Zvërnec, që ta serojmë edhe një herë, nuk ka dorë Kushner në Zvërnec.